Duke paralajmëruar pjesëmarrje masive në një protestë paqësorë të shtunën e 13 majit në bulevardin dëshmorët të kombit, Lulzim Basha foli për përmbyllje të qëndresës tremujore të opozitës në Çadër. Ju përgëzoj nga zemra për këtë rekord të ri të lëvizjes tonë qytetare, kombëtare dhe popullore, për mbylljen e javës së 12 të qëndresës tuaj 24 orëshe. 12 javë pra 3 muaj qëndresë do të inaugurohen dhe përmbyllen sot, sepse nesër kjo qëndres do t'inauguroj Republikën e Re nga ky shesh i bashkimit më të madh të shqiptarve në historinë e tyre. Nesër nis rrugtimi i bashkimit të shpresave të çdo shqiptari e shqiptare të ndershëm, i besimit patundur në të ardhmen më të mirë që na pret. Fillimisht ky ngjau si një sinjal për heqjen e Çadrës dhe ndjekjen në një tjetër strategji e protestash, por burime zyrtare konfirmuan se ajo do të vijojë të qëndrojë tek sheshi para kryeministrisë. Lulzim Basha ndërkohë, sikundër gjatë gjithë kësaj jave, edhe në ditën e 84 në Çadër e përqendroi fjalën e tij tek programi i Partisë Demokratike. Shpresa nesër me rrugën e zgjidhjes së problemit papunësisë, të një ekonomie të fortë, të një nesër me të sigurt, përmes Republikës së Re, të taksave të ulta, të investimeve publike dhe të zhvillimit ekonomik për Shqipërinë. Duke detajuar çdo premtim e duke folur për Shqipërinë Europiane, Basha deklaroi se të gjitha grupet shoqërore janë të motivuara për të bërë pjesë e aksionit opozitar për zgjedhje të lira të ndershme, pa krimë dhe drogë, madje edhe të majtët sipas tij. E kështu së bashku, ball për ball, në platformat tona të vërteta politike, për vlezën synimin tonë për një Shqipëri Europiane, të bëjmë garën e ndeshme të alternativave që do të mundësohet vetëm me zgjedhjet e lira e të ndeshme. Pas thirrjes për pjesëmarrje masive, premton se protesta do t'jetë vendosur dhe paqësore. Me paqe dhe gëzim zemrat tona, me besimin e patundur që sjell forca më e madhe një shoqërie, mirë se vini, vlezër dhe motra, në sheshin e historisë, në sheshin e vlerave, në sheshin e të ardhmes tonë europiane, zotje bekof Shqipërinë. Kreu i opozitës nuk pranoi të komentonte deklaratat e komisionerit Han, i cili kritikoi qëndrimin e opozitës për të bojkotuar 18 qershorin.